Preferoni tost për mëngjes. Urgjent duhet ta dëgjoni këtë video. Tosti është një nga ushqimet më të konsumuara. Kjo për arsye se përgatitja e tij është shumë e thjeshtë, kërkon vetëm pak minuta dhe është shumë i shijshëm. Por mjekët kanë rekomanduar që këtë ushqim ta heqim nga dieta jonë për shkak të përmbajtjeve të tij. Sallami ose prosciuta që futen në tost ka 60% jo më shumë mish, dhe pjesa tjetër përbëhet nga yndyrna të shtuara për organizmin. Ideale sipas nutricionistëve është që prosciuta ose sallami të ketë të paktën 85% deri në 100% mish. Shumë prej djathërave të përdorur në tost kanë në cilësi shumë të vogël të yndyrnave të shëndetshme dhe kanë yndyrna të pashëndetshme. Djathi i tostit mund të përmbajë vajra të rafinuar ose përbërës të shtuar ultra të përpunuar, dhe nëse e konsumoni tostin për mëngjes për një kohë të gjatë, dijeni se mund të shkaktoni probleme të rënda shëndetit tuaj. Në këtë mënyrë zgjidhni tost të përgatitur vetë në shtëpi, i cili duhet të përbëhet me mish natyral me të paktën minimumi 85% mish.